Kryeministri Rama mbledh deputetët e Partisë Socialiste për të diskutuar mbi strategjinë e zgjedhjeve vendore, ndërsa Lulzim Basha rithekson se nuk do të ketë zgjedhje më 30 qershor dhe përjashton çdo mundësi për qeveri të përbashkët me Ramën. Prokuroria vën nën hetim 6 ish deputetë të opozitës, ata akuzohen për dhunë ndaj efektiveve të policisë gjatë tentativës së tyre për të hyrë në drejtorinë e policisë së Tiranës pas protestës së 16 shkurtit. Teza e re e presidentit Hashim Thaçi për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën mbështetet nga kryeministri Haradinaj, por ai thotë se më parë dy vendet duhet heqin barierat mes tyre, kryesisht ato ekonomike, Tirana zyrtare hesht. Tensione në veri të Kosovës, 4 policë u plagosën nga përplasja me armë me një rrjet kontrabandistësh ku janë të përfshirë doganjerë dhe policë. Vučić mbledh Këshillin e Sigurisë dhe vë në gjendje alarmi ushtrinë. Zgjedhjet për në Parlamentin Evropian sjellin efektet e para në realitetin e ri politik të krijuar në Europën e Bashkuar. Kancelarja Merkel dhe presidenti Macron përplasen për emrin e presidentit të ri të Komisionit. Edi Reja fshin epokën e Kristian Panuçit në Kombëtare dhe nis punën për transformimin e përfaqësueses duke ndjekur gjurmët e Debiazit. Trajneri i ri zbulon dhe pikat e dobta të kuqezimve në përgatitjet për 2 ndeshjet e qershorit. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në edicionin informativ të orës 19:30 këtu në Klan. Do të jemi së bashku për t'ju njohur gjërësisht me të gjitha materialet e përgatitura. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur deputetët socialist, një herësh edhe drejtuesit e qarqeve për të diskutuar lidhur me strategjinë e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit. Ata janë mbledhur në vilën 31. Për të mësuar më shumë lidhur me këtë takim, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren Elia Zotka. Elia, mirëmbrëma, atëherë çfarë po ndodh në këtë takim? Atëherë Drini, për orës 19 në vilën 31, ish vila e diktatorit Hoxha, kryeministri Edi Rama ka mbledhur shtabin elektoral për zgjedhjet e 31 qershorit. Në përbërje të këtij shtabi elektoral, përbërja e cilit është miratuar nga kryesia e fundit e Partisë Socialiste, janë koordinatorët politik të 12 qarqeve, janë ministra, por edhe deputet. Në këtë mbledhje, në këtë darkë informale në fakt, do të diskutohet dhe strategjia elektorale për zgjedhjet e 31 qershorit, si dhe strategjia e komunikimit. Ajo çfarë socialistët do të përcjellin në takimet e tyre elektorale, por dhe në studiot televizive. Me këtë takim, kryeministri Edi Rama konfirmon edhe një herë se nuk do të heqë dorë nga mbajtja e zgjedhjeve në 31 qershor. Ky takim zhvillohet pikërisht 3 ditë përpara hapjes zyrtare të fushatës elektorale për zgjedhjet e 30 qershorit. Fushat e cila do të nisi në datën 1 qershor në Pallatin e Kongreseve. Dakor, faleminderit Elia për këtë raportim. Me ecurinë e këtij takimi do të informohemi në edicionet tona këtu në Klan. Ana tjetër, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha vjen të refuzojë çdo ftesë për dialog me kryeministrin nga Elbasani. Ai ka garantuar mbështetësit e opozitës se nuk do të futet kurrë në një qeveri me Edi Rama. Lulzim Basha përjashtoi nga Elbasani çdo skenar bashkëqeverisje me kryeministrin Rama, duke thënë se është i vendosur në rrugën për t'i dhënë fund oligarkisë dhe krimit. Mint e ndjen anktin, e ndjen frikën dhe kanë filluar të përhapin versionet e daljes nga kriza. Qeveri e përbashkët Basha Rama e të tjera broçkulla si këto. Ndaj le ta them qartë dhe prerë pazar në kurisë shqiptarëve, kur asnjëherë. Kreu i Demokratëve tha se ua ka bërë të qartë edhe ndërkombëtarëve se nuk tërhiqet nga kushti i tij i panegociueshëm për largimin e kryeministrit. Në cilin vend të Europës do kapej kryeministri duke futur 19 përdhunues e trafikantë SDE të dorëheqjen, në cilin vend të Europës i kapin jo një, po 2 ministrat brendshëm të lidhur me krimin dhe nuk jep dorëheqjen. Ne nuk kërkojmë asgjë më shumë, por nuk do të pranojmë asgjë më pak se standardi evropian. Nuk ka rrugë tjetër. Largimi i Edi Ramës është i panegociueshëm. Basha e cilësoi legjitim çdo akt të parlamentit dhe i ftoi qytetarët që në 2 qershor të protestojnë kundër një qeverie të dalë nga vota e krimit.
Nuk kemi të drejtë të kërkojmë shtyrjen e zgjedhjeve në Shqipëri. Kështu ka deklaruar deputeti gjerman i CDU-s Mark Hauptmann, duke kundërshtuar hapur idenë e hedhur pak ditë më parë nga dy deputet të këtij grupimi. Ideja e dy deputetëve gjerman David Wadefull dhe Christian Schmidt për të ndërmjetësuar zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri dhe sugjeruar shtyrjen e datës së zgjedhjeve nuk gjen mbështetje brenda vetë grupit parlamentar të CDU-CSU-s. Deputeti Mark Hauptmann, pjesë e këtij grupimi, thotë se kjo është një ndërhyrje në çështjet e brendshme të Shqipërisë. Si grup parlamentar, ne nuk kemi të drejtë të kërkojmë shtyrjen e zgjedhjeve në një shtet të pavarur. De facto, kjo do të mund të konsiderohet si një kërkesë për të ndryshuar kushtetutën e Shqipërisë dhe ligjin zgjedhor të vendit. Si pasojë do të lindnin pyetje mbi sovranitetin e një shtetit huaj, stabiliteti demokratik, po ashtu përfshin detyrimin për të respektuar rregullat e legjislacionit ndërkombëtar. Hauptmann bën thirrje për dialog midis qeverisë dhe opozitës. Sipas tij, palët duhet i qasen njëra tjetrës për të mirën e stabilitetit demokratik dhe të ardhmes europiane të Shqipërisë. Komisioni Europian publikon nesër progres raportin për Shqipërinë, njëkohësisht edhe për vendet e tjera të Ballkanit, ku pritet që për vendin tonë të rikonfirmohet rekomandimi pozitiv për çeljen e negociatave. Raporti do të prezantohet fillimisht deputetëve të Komisionit të Jashtëm për të diskutuar më pas në samitin e 20 dhe 21 qershorit në Bruksel. Të mërkurën do të jetë testi i parë për Shqipërinë në prag të vendimit të qershorit për çështjen e negociatave. Kjo pasi Parlamenti Evropian do të njihet me raportet e progresit të vendeve të Ballkanit dhe Turqisë në kuadrin e reformave të integrimit në Bashkimin Evropian. Do të jetë komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn që do t'i prezantojë së pari këto raporte përpara deputetëve të Komisionit të Punëve të Jashtme në orën 11. Raportet specifike për secilin vend në paketën e re të zgjerimit të Komisionit Evropian do të shërbejnë që eurodeputetët të përgatisin rezoluta të hollësishme për secilin vend. Vendimi do t'i takojë samitit të 20 dhe 21 qershorit në Bruksel. Por më herët Parlamenti Evropian nuk ka bërë thirrje shteteve anëtare të Unionit që të hapin zyrtarisht negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo e fundit, siç ka përmendur komisioneri Han, e meriton pasi ka zgjidhur të gjitha problemet me fqinjët, ndërsa vendi ynë mund të penalizohet nga situata që ka krijuar djegja e mandateve dhe protestat e opozitës. Çeljen e dritës jeshile me Shqipërinë e kërkoi pak javë më parë në Tiranë dhe shefja e politikës së jashtme Federica Mogherini, e cila tha se vendi ynë i ka përmbushur kushtet, duke sjellë si shembull reformën në drejtësi. Përmbushjen e detyrimeve e ka theksuar edhe kryeministri Rama, i cili u shpreh se Shqipëria e mori një vit më parë rekomandimin për hapjen e negociatave, duke nisur procesin screening dhe se çdo shtyrje për në vjesht nuk lidhet me vendin ton, por me problemet e brendshme të vetë Unionit. Prokuroria e Tiranës ka marrë nën hetim 6 ish deputet të opozitës të cilët i akuzon për ushtrim dhune ndaj policisë në ambientet e drejtorisë së Tiranës pas protestës që u mbajt në 16 shkurt. Këto janë pamjet që kanë bindur prokurorin të marrë persona në hetim 6 ish deputet të Partisë Demokratike të akuzuar për ushtrim dhune ndaj uniformave blu në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës pas protestës së 16 shkurtit. Hetuesit kanë qyrur pamjet e kamerave të sigurisë dhe aty shihet qartë se si Flamur Noka, së bashku me Nkelej Dalibejajn, Gen Strazimirin, Kleviz Balliun, Xhemal Gjunkshin dhe Anton Frokajn, hynë me dhunë në ambientet e drejtorisë së policisë së kryeqytetit. Më pas ata vepruan në mënyrë të dhunshme ndaj efektiveve që ishin në shërbim. Mbi ish deputetët rëndon akuza e kundërshtimit të punojësit të policisë kryer në përdorim të dhunës dhe në bashkëpunim. Hetimi i prokurorisë nisi pas protestës së parë kombëtare të opozitës, ku arrestuan disa protestues. Ish deputetët shkuan në drejtorinë e policisë për t'u interesuar për të ndaluarit, por tentuan të futen me forcë në ambientet e policisë, çka solli përplasjen fizike me forcat e rendit. Teza e presidentit Hashim Thaçi për një shtet të përbashkët Kosovë-Shqipëri ka gjetur mbështetjen edhe të kryeministrit Haradinaj, që thotë se më parë dy vendet duhet të heqin barierat ekonomike që ekzistojnë mes tyre, ndërsa Tirana zyrtare ka qëndruar në heshtje. Po krijon edhe rrethona të reja që zgjidhja më e mirë do ishte që dy parlamentet, ai Kosovës dhe Shqipërisë, të nxjerrin deklaratat e nevojshme të vullnetit të popullit të Kosovës dhe Shqipërisë që të jetojmë në një shtet
të përbashkët pa kufi. Kjo deklarate e presidentit Thaçi, bërë në 20 vjetorin e operacionit Shigjeta në Pashtrik për një shtet të përbashkët ku shqiptarët e Shqipërisë dhe ata të Kosovës të jetojnë pa kufi, ka gjetur mbështetjen e kryeministrit Haradinaj. Mendoj se është më rëndësi që Kosova dhe Shqipëria ta thellojnë bashkëpunimin e gjithanshëm, të hekin pengeshat byrokratike, administrative e tjera, ose ta hekin taksën e rrugës që kanë nxjerrë atje për qytetarët e Kosovës. Por ndonse ka përkrajen e udhëheqjes së Kosovës, teza për bashkimin në një shtet të vetëm nuk ka ngjallur asnjë reagim të institucioneve zyrtare në Tiranë. E pyetur nga televizioni Klan, si zyra e presidentit Meta, ashtu edhe ajo e kryeministrit Rama, kanë zgjedhur të heshtin, duke mos dashur t'i komentojnë ato. Afro një vit më parë, kryeministri Rama, gjatë fjalës së tij në Parlamentin e Kosovës, hodhi idenë e një presidenti, simbol të unitetit kombëtar mes Shqipërisë dhe Kosovës, ndërsa në mbledhjen e dy qeverive në Pej, ai foli për rrugën e bashkimit të shqiptarëve në horizontin e vitit 2025 në umbrellën e Bashkimit Evropian. Situatë e tensionuar në veri të Kosovës mëngjesin e sotëm pas një aksioni të zhvilluar nga ana e policisë atje për arrestimin e disa kontrabandistëve. Disa persona kundërshtuan me armë ndërhyrjen e forcave të policisë duke lënë plagosur 4 prej tyre. Shohim se çfarë ka ndodhur më shumë detaje përmes Blerta Dalloshi Berishës. Në rezistencë ka hasur policia e Kosovës gjatë një aksioni që ka ndërmarrë për luftimin e kontrabandës në veri të Kosovës. Banorët lokal serb janë kundërpërgjigjur me armë aksionit të policisë, ku 10 persona mbetën të lënduar. Aksioni, i cili ka filluar në orën 2 të mëngjesit të sotëm, ishte me urdhër të Prokurorisë Speciale të Kosovës. Qysh në mëngjes, me të nisur policia për realizimin e urdhërit të arrestit dhe mbastjisjeve të disa lokacioneve, ka hasur në një prit, në një gjuajtje me armë kundër policisë. Këtij aksioni policori ka paraprir një hetim paraprak i Inspektoratit Policor të Kosovës, ndërsa janë arrestuar 19 punonjës policor, 11 serb, 4 shqiptar dhe 4 bosnjak. Janë arrestuar edhe disa banor lokal si dhe një punonjës rusi Unimikut, i cili më pas është liruar. Arsyeja që ne i kemi marrë dhe kemi shoqëruar dhe në polici ka qenë pjesëmarrja në barikadë. Krerët e institucioneve kanë thënë se aksioni në veri të vendit nuk është kundër serbëve të Kosovës, por kundër grupeve kriminale. Është një ndërmarrje e institucioneve të Republikës së Kosovës për rend dhe ligj. Është i drejtuar kundër individëve, të cilët janë të involvuar në trafiqe, në kontraband, edhe në korrupsion, vepra të jashtëligjshme. Kjo është edhe një mesazh se gjithë ata cilët janë të involvuar në krimin e organizuar dhe në korrupsion, shteti i Kosovës do të jetë i pa kompromis. Policia e Kosovës u tërhoqën nga Zubin Potoku rreth orës 12, ndërsa ky konsiderohet aksioni më i madh policor në veri të Kosovës kundër kontrabandës. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Zubin Potok. Dhe ka qenë me një hershëm reagimi i presidentit Vučić, i cili ka përgëzuar serbët e veriut për qëndresën e tyre ndaj policisë Kosovës. Ai ka mbledhur njëkohësisht edhe Këshillin e Sigurisë duke urdhëruar ushtrinë dhe policinë që të jenë gati për luftë. Serbia konsideron aksionin e policisë së Kosovës si tendencioz dhe të motivuar politikisht kundër serbëve. Ky ka qenë qëndrimi zyrtar i presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili ka thënë se serbët dhe bosnjakët e arrestuar janë trajtuar si bisha. Kjo është kundër paqes dhe stabilitetit, por Serbia do të ketë qëndrim të matur dhe reagim të planifikuar. Ata e kanë bërë këtë për t'i futur popullit serb frikën në palc, dhe i vetmi qëllim është frika dhe marrja me dhunë e veriut. Unë falenderoj sidomos ata heronjë në Zubin Potok që kanë mbrojtur të drejtën e tyre. Ata nuk janë kriminalë dhe ne do ta ruajmë paqen, por nëse duhet të mbrojmë serbët, do të them vetëm se Serbia do të fitojë. Serbia është tensionuar pas këtyre rasteve dhe menjëherë kanë filluar lajmet e rrejshme. Një nga to ka qenë se shefi diplomacisë serbe Ivica Dačić ishte nisur drejt vereut të Kosovës urgjent, pavarësisht se ai ndodhej në takimin e ministrave të jashtëm në Bratislav, por është mbajtur Këshilli për Siguri Kombëtare i Serbisë, i cili ka vendosur që forcat policore dhe ushtarake të vendosen në gatishmëri të plotë. Reagimi të Serbisë për provokimi është bashkuar edhe Rusia, kurse vetë presidenti Vučić kishte paralajmëruar një aksion të tillë.
Mjek për Shqipërinë është portali më i ri i hapur për t'ju dhënë mundësi informimi të gjithë atyre të cilët janë pjesë e këtij sistemit. Kryeministri Rama ka theksuar se ky është një hap tjetër drejt modernizimit të sektorit të shëndetësisë në vendin tonë. Çdo kush që ka mbaruar fakultetin e mjekësisë që jeton brenda apo jashtë vendit, qofshin dhe shtetas të huaj që kërkojnë të punësohen në sistemin publik shëndetësor shqiptar, nga sot mund të marrin informacion për vendet e lira të punës në portalin Mjek për Shqipërinë. Kryeministri Rama dhe Ministrja e Shëndetësisë Manasterliu, që inauguruan këtë nismë, e cilësojnë si një tjetër hap drejt ringritjes dhe modernizimit të këtij sistemi dhe shkuarjes drejt premtimit elektoral të 2013-s, shëndetësia falas. Për të ndryshuar një regjim mund mjaftojnë edhe disa ditë, por për të ndërtuar një sistem të ri duhen vite. Një rubrike e veçantë në portalin Mjek për Shqipërinë është dhe ajo për studentët e mjekësisë, ku jepen alternativat që ekzistojnë për kryerjen e praktikave klinike. Aktualisht janë 112 vende vakante për mjek të përgjithshëm dhe specialistë të kujdesit parësor dhe 79 vende të lira për mjek në spitale. Dhe në ndryshimet që po i bëhen, kodit penal nuk do të ketë vetëm ashpërsime. Kështu për shembull gabimi i mjekëve nuk do të konsiderohet më një vepër penale, por neglizhenca e tyre me pasojë vdekjen e pacientit do të dënohet deri në 4 vjet heqje lirie. Gabimi mjekësor nuk do të gjykohet më si një vepër penale, por si një çështje administrative. Kjo kërkesë e bluzave të bardha tashmë është bërë pjesë e ndryshimeve të kodit penal, duke bërë një ndarje ndërmjet neglizhencës dhe gabimit mjekësor. Gabimi mjekësor është atëherë kur mjeku pa dashje, duke zbatuar protokollet mjekësore, bën një veprim që ka sjell për pasojë një dëmtim të sëmurit. Ndërsa neglizhenca është që nuk merresh me pacientin, nuk vepron sipas protokolleve të përcaktuara më parë për mënyrën se si trajtohet, diagnostikohet dhe aq më tepër për mënyrën si mjekohet. Gabimi mjekësor do të gjykohet administrativisht, ndërsa neglizhenca patjetër që penalisht. Nëse një pacient humb jetën për shkak të neglizhencës së bluzave të bardha, atëherë mjeku dënohet me burg deri në 4 vjet. Patjetër që neglizhenca duhet dhe do të dënohet penalisht. Dhe dënimi propozohet që të jetë në bazë të shkallës së dëmtimit që neglizhenca ka shkaktuar. Është propozuar që dënimi të shkojë nga gjop deri në 2 vjet burg. Ndërsa nëse si rezultat i neglizhencës mjekësore, pacienti ka humbur jetën, dënohet vetëm me burgim deri në 4 vjet burgim. Deri më sot mjekimi i pakujdesshëm e dënonte mjekun deri në 5 vite burg, pavarësisht shkallës së dëmtimit të pacientit. Në 3 vitet e fundit numërohen mbi 20 mjek të arrestuar për shkak të gabimit mjekësor. Niveli i proteinës tek buka ka marrë vëmendjen kryesore të debateve gjatë diskutimeve për ndryshimet në kodin penal në komisionet parlamentare. Deputetët kanë kërkuar që të mos ndëshkohen tregtarët e vegjël të bukës, por importuesit e mëdhenj të miellit. Ashpërsimet e kodit penal për çështjet e sigurisë ushqimore dhe ato të mjedisit kanë shkaktuar debate mes mazhorancës dhe deputetëve të rinj që kanë hyrë në kuvent pas postimit të listës dhe lënies së mandateve nga PD dhe LSI. Deputetët kërkuan që Ministria e Bujqësisë të lejojë vetëm një standard të proteinës për importin dhe prodhimin e miellit dhe jo ta ndaj këtë normë për prodhimin e bukës në 12.5% dhe 8% për ëmbëlsirat, çka lejon transportin e qetë të mallit në pikat kufitare. Problemi është si do ta luftojmë rastin. Do kapim gjithë furgjin që janë atje të hajtë e fuzin burg, apo do merremi me atë që e sjell, shkojmë direkt te burimi. Se po na vrisni çdo ditë. Kush është përgjegjës për këtë? Ish ministri i Bujqësisë Niko Peleshi dhe aktualisht kryetari i Komisionit të Veprimtarive Prodhuese tha se çështja e bukës nuk duhet të ketë tolerancë, sidomos te niveli i proteinës, pasi është i vetmi parametër që kërkon ligji për këta prodhues. Shqipëria është nga vendet e vetme në Europë të paktën që e mat cilësinë e bukës me pothuaj vetëm parametrin e proteinës. Por përfaqësuesit e bizneseve kërkuan që kuvendi të jetë më i qartë me ndryshimet që po bën në kodin penal dhe të ndëshkojë veprat që bëhen me dashje dhe jo ato për shkak të neglizhencës. Atëherë secili prej administratorëve është i kërcënuar për të hyrë në burg sepse konkurrenti do t'i korruptoj një punonjës të tij, i cili do t'i hedhë në treg, do t'i krijojë një aksident teknologjik. Një grup deputetësh të mazhorancës kanë kërkuar ashpërsimin e kodit penal për çështjet e sigurisë ushqimore, duke tentuar për herë të parë në ligj vendosjen e masave penale me burg për ata që falsifikojnë, mashtrojnë dhe abuzojnë me konsumatorin. Ndryshimet e tjera lidhen edhe me çështjet e mjedisit, mjekësisë dhe qarkullimit rrugor, por që të kalojnë në kuvent, kërkojnë 3/5 e votave, duke kërkuar domosdoshmërisht edhe bashkëpunimin e deputetëve të rinj.
Partia Demokratike ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se e konsideron tashmë si një sekret shtetëror çdo informacion që kërkohet nga media dhe që ka të bëjë me tenderat publik. Është skandaloze që tenderat për rrugën, për mirëmbajtjen, klasifikohen sekret shtetëror. Kjo jo vetëm shmang llogaridhënien dhe transparencën, por i fsheh publikut abuzimet me shkeljet me ligjin. Qindra tendera të tjerë që Edi Rama fsheh janë pjesë e luksit qeveritar. Klasifikimi si sekret shtetëror i qindra kontratave publike është cënim i hapur i konkurrencës dhe favorizim i paligjshëm i disa kompanive të tjera. Me fjalë të tjera, është vjedhje, është korrupsion. Rezultati i zgjedhjeve për Parlamentin Evropian rrezikon të shkaktojë një përplasje mes dy fuqive të mëdha në Bruksel, Francës dhe Gjermanisë. Shkak duket se është bërë emri që do drejtojë Komisionin Evropian mandatin e ardhshëm. Rezultati i zgjedhjeve për Parlamentin Evropian rrezikon të nxjisë një përplasje mes dy aleatëve më të mëdhenj të bllokut, kancelares gjermane Angela Merkel dhe presidentit francez Emmanuel Macron. Molla e sherrit është posti i presidentit Komisionit Evropian. Rasti i parë i kësaj përballje është takimi informal që mbahet në Bruksel. Merkel mbështet Manfred Weberin, kandidatin gjerman të Partisë Popullore Europiane që u rendit e para me 179 vende. Unë si antare e PPE-s do të shtroj për diskutim kandidaturën e Manfred Weberit. Aleancës mes Partisë Popullore dhe Socialdemokratëve u duhet mbështetja e një tjetër grupimi për të zgjedhur kryekomisionerin evropian. Dorën e bashkëpunimit e kanë shtrirë liberalëve, por përfaqësuesi kryesor i tyre, Emmanuel Macron, ka kushtet e tij. Nuk dua që të diskutojmë për emrat që sot. Mendoj se duhet të analizojmë rezultatin e zgjedhjeve, atë çfarë shpreu populli evropian, dhe më pas të nxjerrim vendimmarrësit që kanë besueshmërinë për të vepruar. Duke u mbështetur tek 105 votat Aleancës Liberal-Demokrate, shefi Elizes kërkon të krijojë një pol më vete me socialdemokratët dhe surprizën e këtyre zgjedhjeve të gjelbrit. Ndonse ende në hije, përballja mes dy vendeve që njihen si motori i Bashkimit Evropian ka nisur. Ministri i Mjedisit, Blendi Klosi, ka premtuar ndryshimin e ligjit që ka të bëjë me trajtimin e kimikateve. Ai ka thënë se drafti i ri do të jetë sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Shqipëria do të ketë një ligj të ri të parafruar me legjislacionin evropian sa i takon menaxhimit të situatës së kimikateve në vend. Ky është edhe një nga detyrimet për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi bëri me dije se shumë shpejt do të ketë edhe një zyrë të posaçme, ndërsa Agjencia Suedeze e Kimikateve do të jetë konsulente në këtë proces. Do të krijohet për herë të parë zyra e kimikateve pranë institucioneve të mjedisit. Do të krijohet një sistem i menaxhimit të rrezikut dhe për këtë po punojmë me ekspertët e fushës dhe fal ndihmës së Bashkimit Evropian dhe qeverisë suedeze po ashtu. Natyrisht na duhet që çdo gjë ta evidentojmë dhe ta bëjmë transparent. Klosi kërkoi bashkëpunimin edhe të pushtetit vendor në mënyrë që kjo nismë e re e qeverisë të jetësohet. Edhe studentët e universiteteve private do të pajisen me kartën e cila do t'ju lejojë atyre që të kenë lehtësira në disa shërbime. Lajmin e ka dhënë vetë kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj. Procesi i shpërndarjes së kartës së studentit po vijon edhe në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, ashtu si në Fakultetin Ekonomik. Edhe këtu procesi u ndoq nga kryebashkiaku Veliaj, i cili njoftoi se me këtë dokument do të pajisen edhe studentët në universitetet private. Deri në fund ditës do jemi prezent në 27 fakultete dhe nga nesër në të 30 fakultete. Për gjithë studentët e universitetet private që na kanë shkruar, do t'ju them pa panik, do jemi prezent edhe në universitetet private. Veç kartës ndërtimi i kampusit universitar është një tjetër lajm i mirë për studentët. Sapo kemi përfunduar konsultën për kampusin e ri universitar, dim eksaktësisht sa metra katror i nevojiten çdo fakulteti. Për herë të parë kemi marrë normën e Bashkimit Evropian të metrave katror për çdo student për të arritur në volumetrinë që na duhet për kampusin e ri universitar. Bashkia ka planifikuar që gjatë verës të fillojë procedurat e shpronësimeve dhe të pastrimit të territorit nga ndërtimet pa leje në hapësirat ku do të ndërtohet kampusi.
Mbrëm ka qenë nata finale e spektaklit në kurthin e Peter Pan. Një nga programet më të suksesshme të këtij sezoni, nuk kanë munguar të ftuarit special si italiania Lorela Cuccarini, Iglitare apo Arilena Ara. Përfundoi dje superfinalja e një prej prodhimeve më të suksesshme të televizionit Klan këtë sezon. Në kurthin e Peter Pan emocionoi në fluturimin e fundit dje. Hapja si një përrall na bëri edhe një herë të ëndërrojmë. Për të vjuar me Arilena Ara, një nga popstarët që TV Klan ka zbuluar me gjeniu i vogël dhe më pas me X Factor në prag të një bashkëpunimi ndërkombëtar. Ti, a do të martohesh me mua? Çfarë thua Morgan? Gustose frittelle di miele Mani pedi, forse un cream sky. E ftuar speciale mbrëmjes, prezantuesja, balerina, këngëtare dhe aktoreja Lorela Cuccarini nga Italia, solli emocionet e 30 viteve karrierë në skenë. Ti voglio bene, të dua, anch'io, tantissimo. Me një rrëfim personal, prekës në fund prezantueset kënduan Volare të Modunjos. Iglitare, futbollisti shqiptar që për 11 vitesh është drejtor sportiv i Lacios, do të zbulonte plot të pathëna dje. Ti që ishte tifoz me Atlantik, përse u fute me Lazio? Një nga momentet më emocionuese ishte durimi i shtëpisë së Jason, me dashurinë dhe kontributin e shumë donatorëve, disa publik e disa të eshtur, dhe mendimin e veçantë të kryetarit të bashkisë Erion Veliaj, në kompleksin rezidencial Ana, Jason do të akomodoj 6 antarët e familjes. Me lotë timi jam të seqa, me lotë emocionash. Po pse ke qarti? Nga gëzimi. Qave nga gëzimi? Po shumë e bukur që emocionet. Se edhe burat qajnë, edhe çunat qajnë. E di. Faleminderit dhe mirëpafshim në sezonin tjetër. Bravo Vera! Faleminderit. Dhe me këto momente emocionuese kemi ardhur në fund, qëndroni më tej me transmetimet tona.